Bajram Begaj, presidenti i ri i Republikës së Shqipërisë, do të betohet përpara Parlamentit Shqiptar më datë 24 korrik. Vendimi u mor në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, e cila u mbajt këtë të hënë ku përcaktuar dhe dita që Bajram Begaj do të marrë postin e ri, duke zëvendësuar presidentin e detyrë Ilir Metën. Bajram Begaj u zgjodh president më datë 4 qershor, ndërsa lajmi fillimisht e konfirmoi kriju i qeverisë Edi Rama pas një mbledhje me grupin parlamentar që u zhvillua po në atë ditë. Begaj mori besimin e shumicës së deputetëve në parlament, ku votua me 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 vot abstenim. Në procesin e votimit morën pjesë 83 deputet, 74 për të cilëve ishin nga mazhoranca. Nga opozita votuan Mesila Doda, Shpëtimi Drizi, Nusret Avdullaj, Monika Kryemadhi, Petrit Vasili, Erisa Gjigjo, ndërsa në votime morën pjesë 83 deputet të PSD. Opozitarët e pranishëm në sallën e kuvendit që votuan kundër kësaj kandidature, u shprehen se socialistët shkelin rregulloren e kushtetutës, pasi një ushtarak në detyrë aktive nuk mund të dalë kandidat për president. Bajram Begaj dha dorëheqje nga posti që mbante si shef i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Ndërkohë, pritet që më datë 24 korrik ai të marrë zyrtarisht detyrën si president i ri dhe të drejtojë shtetin shqiptar.